të bëj një saktësim ose një plotësim se Bledi tha s'ka pas kryeministër që të ketë pas kaq shumë kontakte me operatorët turistik, po s'ka pas në fakt operator turistik që të kenë kontakte me kryeministrat. Dhe kur po zbrisja shkallët këtu tek kërthiza e turizmit Vlorës, sepse kjo është kërthiza, këtu është hedhur fara e parë e një ambicie për të shkuar përtej asaj që ishte deri në atë moment. Po mendoja eksaktësisht këtë, që çka ka pasur këtu kur Lirua ishte pikë pushimi ekskluziv, po themi. Edhe kjo nuk është 100 vite më parë. Unë vija këtu te Lirua kur ishim në pozitë, apo jo? Unë isha kryetar bashkie, ishim në pozitë dhe vija te Lirua, edhe ajo që sot është Lungomarja ishte një rrugë me dy korsi. Dhe në njërën anë ishte deti që shikoj copa copa se ishte mbushur me ndërtime. Në anën tjetër ishin gropa, lozhura, mbeturina nga ndërtimet e reja dhe në gjithë vazhdën e ndërtimeve të reja të Lungomares, katet e para ishin pothuajse bosh, të pa përdorura se nuk i blinte njeri. Dhe ishte një restorant, si quhej, Ideali? Ha, ishte një restorant, Ideali? Po, Ideali. Po mirë, Saint-Tropez nuk e quajnë, se Saint-Tropez e shëmbëm se kishte zënë detin. Dhe Bologna e famshme që ishte, kjo ishte Vlora. Ky ishte realiteti. Kjo ishte Vlora para një dekade. Themi të vërtetën se për të bërë Lungomarja u deshën vitet e mandatit parë. Dhe sot jemi, shiko sa është zgjeruar tavolina, Liro. Ha? Atëherë ishim unë e ti këtu që flisnim për turizmin, sot po ju them vetëm qa shifrash ka marsi tani. Do me thënë, në çdo emër të vendeve prej nga vinë turistët, në mars, krahasuar me marsin e kaluar, se i referohem asaj që tha Bledi për zgjatjen e sezonit, vizitorët nga Italia janë rritur me 10.9, do më dhe 11%. Vizitorët nga Shtetet e Bashkuara janë rritur me 45%. Vizitorët nga Gjermania janë rritur me 23%. Vizitorët nga Mbretëria e Bashkuar janë rritur me 22%. Vizitorët nga Spanja me 34%, vizitorët nga Austria me 20%, vizitorët nga Norvegjia me 105%, vizitorët nga Belgjika me 4% dhe vizitorët nga Danimarka me 711% janë rritur në krahasim me marsin e kaluar, dhe këto janë dhëna nga kufiri. Që do të thotë që unë këtu flas për shifrat e gjithë Shqipërisë, nuk flas vetëm për shifrat e Vlorës, jemi dhe po e kaloj Blendit për të folur më shumë e pastaj sigurisht që do diskutojmë se ka ca gjëra që duhet i diskutojmë sot. Urdhëro. Atëherë, mirë dita. Shumë faleminderit që jeni të gjithë këtu. Do doja në radhë parë ta nisja me një përshkrim pak a shumë për atë që na intereson më shumë, që situata këtu, situata në rajon, situata pak më larg se sa rajoni, sepse ndikohemi, është një sektor dhe një industri që ndikohet shumë, por në një farë mënyre Shqipëria përsëri për shkak të pozicionit, për shkak të imazhit, për shkak të një alternative që kërkohet sot në tregun e udhëtimit, është në momentin e duhur përsëri dhe është në vendin e duhur përsëri. Kemi një rritje të numrave. të rezervimeve dhe të themi kontraktimeve nga ato shtete që do të pushonin dhe do të udhëtonin drejt Lindjes Mesme, por kemi edhe një element të ri që është i rëndësishëm sivjet që ne duhet ta vlerësojmë shumë shumë fort, që është një numër i madh shqiptarësh që janë duke riplanifikuar pushimet e tyre. Ne e dimë që shqiptarët janë qejflinj të mëdhenj me pushimet, ata që i kanë mundësitë dhe shkojnë shumë jashtë shtetit. Ne duhet të bëjmë të mundur që ky të jetë dhe viti i një plusi të atyre shqiptarëve që do donin të riorganizonin pushimet e tyre në Shqipëri, në vendin tonë. Dhe kur them shqiptarë, shqiptarë të vendit tonë, se shqiptarët e tjerë që janë me pasaporta të huaja dhe diaspora, ato nuk diskutohet që vijnë e çmallen në vendin e tyre. Një komponent i rëndësishëm janë çmimet e avionëve që ne po e shikojmë dhe po e ndjekim në mënyrë të vazhdueshme, sa na ndikojnë, si mund të riorganizohemi, pra gjithë konektiviteti. Megjithatë janë konfirmuar linjat me Kanadanë për të parë linjë direkte, janë konfirmuar 23 linja më shumë me Ryanair, me vende dhe me qytete që nuk e pasur deri tani. Ka një konektivitet në rritje, natyrisht që ka një fluks në pritje shumë më të madh. Ajo që po mundohemi është të organizojmë një shtrirje sa më të madhe të këtij sa më të madh të këtij fluksi dhe këtij volumi pritës për punues natyrisht edhe në aeroport në muaj jashtë sezonit të lartë, pra në muaj të tjerë që duhet të jenë jashtë sezonit të lartë. Dhe për këtë po punojmë shumë që të kemi një organizim edhe të kalendarit tonë të eventeve, të aktiviteteve, të kongreseve, të festivaleve, të gjithë dinamikës sonë dhe gjallërisë së jetës kulturore dhe të spektakleve dhe të gjithë aktiviteteve në mënyrë që ne t'i organizojmë ato dhe jo vetëm ta bëjmë të gjithë jashtë sezonit të lartë, por ta bëjmë të gjithë jashtë kryeqendrës që është metropoli Tirana, sepse ka shumë rëndësi që mos zhvillohet çdo gjë në Tiranë. Pra ne duhet të bëhemi të zgjuar, prandaj edhe shumë komponentë të rëndësishëm janë retritet, konferencat, janë ato që hotelet duhet të organizohen mes tyre, të koordinohen në mënyrë që njëri ka logjistikën e po themi projeksionit dhe të sallës madhe të konferencës, të tjerët ngjitur me këtë bëjnë akomodimin e atyre që vinë, na duhen shifra me mijëra me mijëra që vinë për të qëndruar në Shqipëri. Natyrisht një komponent tjetër i rëndësishëm që do ndaj në kontekst është puna që po bëjmë për ekonominë e detit, që nuk e kemi atë ku duhet, për lundrimin privat, për natyrisht molet dhe gjithë pontilet dhe për gjithë situatën që ne kemi, nuk e di a na keni vënë re se s'para shef me njëri parlament, po përsëri u baltosëm për një politikë që është shumë dinamike, shumë aktive, që ka të bëjë me një, si themi, zhdërvjelltësi më të madhe nga ana e strukturave tona për të lejuar struktura të përhershme, pra mole, pontile, në ato zona ku ka dhe investime strategjike apo investime tjera të rëndësishme dhe kjo është edhe për të ekuilibruar në kuptimin e kostos investimeve gjithë këto projekte të cilat po bëhen në bregdet kryesisht. Ne jemi një vend që po ta krahasojmë kemi sot 0.6 vend parkimi për kilometër, ndërkohë që Franca ka 70 vende parkimi për kilometër, kilometër vijë bregdetare, Italia ka 23 vend parkime për kilometër vijë bregdetare, Italia ka mbi 800 marina, Franca ka mbi 500 marina, ne kemi as kemi 5 marina, dhe ky është një nga momentet më të rëndësishme që ne duhet punojmë se sjell me vete pastaj mirëmbajtje, punësim, ekonomi tjetër, gjithë industria.